Atentat nda i Shqiptajt në Dubaj. Ja, po më dhe moni jemi në regullë shumë okej. Po, ishte okay. po, një njarje... Atër është një njarje... Njërëje... Shumë zhurëm. Uh, Javën e kaluar u publikuan disa salajme në rritet sociale se ka patu një atentat në Dubaj, ku pretendosi shplako së një personash shumë në sishu nga bota e krimi në Shqipëri, që lidhën me njarjet që lidhën me, me Ervis Martinajnë. Qëfar ka ndodhë për cilë personash e betë fjallë? Uh, ka patu një 5 ditë rejsh një atjavës kaluar, uh, një intensitet ma djetë dhe, dhe... Uh, punojnës të policisë shtetit, nuk kam pjutur që orë, që ka ndollë, se kemi një informacion që së verifikojmë dot. Filimisht të tha që është goditur një uh, biznesmen që është plagosur. Pasaj më mbrapa, u aludua që një personal shumë cishëm, të e, i rëndësishmë, thuaj, i bërë. Eshtë vrarë është. Uh, Filimisht është i plagosur dhe është në gjendje komën në spital, dhe të nesë më u dha lajmi që është vrarë. Në fakt, në më personin kam folur direkt, kamën kam, ka qenë Shqipëri, ata kam patur të drejtës par e parë në Dubai, jam të ta themu. Ata kam patur të drejtë janë shqitësuar në Dubai, se nuk e kam parë në Dubai, ku dela i Por a është në a i personi, Qipri. pra baj e fjalë për indrit dokle, me shqipyët e indrit dokle, nuk është sot i dënuar, nuk është sot në kërkim, ma di i kam baruar dhe dënimi me kusht. është një qytetar i lirë. është të një punë në durë. Në Shqipëri, në momentin që ka munguar, është këtë në Shqipëri, dhe me sa ka patur një gëzim familial, duke feston të e babajtë, dhe ka qenë i lirë në Shqipëri. E gjitha jo që hapë ati nuk ishte. Gjitha jo, po, sepse e bëndet besush fakti se dukur lidhe me Ervis Martina e me këta tjerë, dhe kuj nuk ishte, nuk dilte të vëndi, ku dilte zakonisht në Dubai, e bërit besush këtë gjë. Por në fakt, kuj ndodhe në Shqipëri të nesërme, u tha një lajmë tjetër që është goditur, që është ishë bëratën tatë një personi tjetër. Një herë e mirë, që edhe shikusit tanë, që në të bësh vepra kriminale, sepse të prej direkt dënimi me vdekë. O është folur për një marveshje ekstradimi i të ulojnë uh, badhës? Po themë të parë, pra të kryesh krim në Dubai, uh, është futja vetës. Do me thënë të vr vri vetën, merë dënim të uh, rëndë. Ke dënim kapital, në ndryshë a i vënd nuk do ishte këthyre në atë që është. Dhe ashtë më tepër të sulmorë, si që thabë, disa persona me thika, plagosën, okay. nërko, kërë thashë qytetari lirë, ka ardhë në Shqipëri, edhe unë se dhia, se kjo u bëse bep, që aji nuk ishte dëndime atë, e kishte hequr uh, shërbimin e provës, e kishte mbyllë me shërbimin Tjers. e provës, ishte i qytetari lirë. Pasaj, pjesa vetë, historia për para, e di vetë, e kam vetë në shpinë. Balla thotë që një më ekstradimi me Shqipëris, Ministri Balla, me Shqipërisë dhe Emiratëve të Bashkuara. Sa mund si ka që Shqipëria të ekstradzojt, pa ekstradushmit nga Dubai? Eshtë kjo, po? Unë kam dyrë gjithësherës kjo. Termit pa ekstra dushmit ke përësysh morën gjithë bosët e kërë lëmbjanë. E Që zdonin të ekstra dushin në Amerikë. Në Amerikë. Tani, nga emiratet e Bashkuara, deri tani shë ekstra vetëm një shtetas, një nga bosët e mafis italianet, Kamorës, e njofur me emrin në shkurtuar Raffaello. Dhe Raffaello bëri marveshje me antimafin italiane, do të dorëzon të pikturat e grabiturat Van Goghut, i disa vlerën atyre, me kushtin që të mos mërë të dënimi maksimal në Italia. Nuk ka patur e ekstra tjetër, nuk bëndot as një shtetë. Dhe është e përmundur. Nga Emiratë e Bashkuat. Se Ministri Unitë. Një shtetë as shqiptarë që e kësardua në fundin e djetorit, Frant Qopja, nuk u kap në Emiratin e Dubajt, u kap në Emirat në kufime Omanin, pra nda ju e dhe u morë për logaritë Belgjikës. Pra, derit sot që ne flasim, nga Emirati Dubajt nuk e kësardojt Pavarësisht se çfarë ka bërë vendet e tjera, nëse ai nuk bën ë një krim në Emiratet e Bashkuara. Pra, deri sot un kam dëgjuar ministrin e drejtësisë Zotin Manja, kam dëgjuar zotin Balla, nëse do ta bëjnë kjo do të jetë një merite jashtëzakonshme tyre, nëse do të arrijnë, ja por ata që kanë shkuar çoftë një herë vetëm në Dubai e din shumë mirë që aty shqiptarët janë një pikë në oqeanit, duke pasur parasysh që ajtish një rezervuar tashmë si një rezervat ose një parajs penale dhe fiskale për trafikantët dhe për kriminerit më të mëdhejnë të botës. Ok. Në fakt, unë mund të... Ka, ka dhe një... Uh, ka një arsenali armësh, për sërin vlorë, po ne nuk do kemi ko, do shë atit në janë mund të diskutojmë për këtë problem. E pa e tjetër e gjenë që fëse ne kemi si pamje thjeshtë dhe ne këtu, uh, ja, ke një arsenali të po, matë armësh që është ka për... Po, vetëm do t'i bërë një komend në, në falinë, se shumë e rëndësishme. Shikoj të gjitha armatimet që janë aty. Kjo në Vlorë është prapë? Kjo është në Babis, në fshatin Babis. Babis, dhe me thëmë është, dora... ora... Shikoj, shikoj armët. Keme silenciator, ke sniper, ke sniper. Janë të gjithë, se? Sniper, me, po janë të gjitha me, me valigje. Janë, është armatim i ri. është armatim modern e shamatim që nuk është blerë në Shqipëri, ka ardhu nga jashtë Shqipëris, shikoni mjetet e ndërlidhjes që kanë të komunikimit, shikoni të gjitha uh, uh, bazën logistike që është kapur aty. To që ne i quajmë bajzlimisht uh, baza operacionale që krimi organizuar i përdor për të bërë atentatet e bujshme, kjo është një nga rase dhe pa, pa diskutime është një sukses sot i policisë, shiko aty ka dhe targa amerikanë. Pra, imagino një policë të ndaloj në rrugë, një patrullë e, e zakonshme. Pra, e, e, cilësia e këti armatimi që është ka përso, sasia, që është armatimi shumë e malë, dhe sofistikimi, është, dëshmojnë një konsishtë, sepse është baza e tretë që ka për në vlorë brëndaj në kodë shkutur. Okay. Regojnë në qëfar nivelli është krimi organizuar aty, dhe sa kujdes duhet bërë për të përbalur me këtë nivell të krimi të organizuar. Afrojët pjesë atjetër, me të cilë do të jemi në pjesën e dytë, Orgja, të farendere shumë për të gjithë. Ishtë Allah dhe i të hanë, s'ka në një. A dhe nuk e dim sepse këtu përgjësit gjithë atila ndodhin në... Greqia uh, greke, shëtep, u, u trondit nga ju në gjari. Qeveria greke, sa për shjarën për shtep, u uh, trondit nga ju në gjari. Për fatë math, uh, në atë konë kam siguruar uh, gazetat vëndase, eh, të cilat dhanë deklaratat e se të thash, në atë kohë nuk ishte as internet, pa si që ishim sot, nuk ishim asë rrite sociale, nuk ishte as dron dhe as kamra, si, si që ka sot. Se pra nda i përfitohet një këtë që. Tani, hetimet për njërën kanë vazhduar dhe ka rezultuar. Ka të 5 ditë më mbrapa, masish arrestuar Fredi Belleri, antiterrori anti grek, shërbimi antiterrori grek, ka shkuar dhe ka kontroluar në banesat ku rrinin këta në afin. Dhe në banesën e mjekut Andrea Kokaveshi nga Himara, shikoj emrat, mëra, atyusilët, janë gjetur, a, janë gjetur, katë dhe tëtë kalashnikov të tjerë. Tëtë kalashnikov të tjerë. Të cilët i kishin numrat e seris, dhe këta e thot pala greke vetë, i kishin numrat e seris identik me numrat e seris që ishin grabitur, dhe shumë shum interesantë e këtë gjejë, dhe duhet thënë, të me, me këtatë përshkëpis, pra ishin identik atëre. Janë gjetur thot, pistoletat, tre cop. Tokarev, numri i seris dhe viti prodhimit 52. E para, dy të tjerat janë viti prodhimit 45, që janë armë se vetëm shtet shqiptare më të armë të luftës botërore. Ndërkohë thot, janë kapur automatikët me numrat e seris dhe jep vitin e prodhimit 15 automatik. Viti prodhimit 1166 1166 1166 1166 Uh, njëri paska që njëri 1.184, po edhe një tjetër 1.184, dhe të tjerët uh, uh, dhe dy tjetër 1.184. Pra, dy vitë prodhimi Kalashnikovësh, 6.6 dhe 8.4, 6.6 e ishte prodhime Kines, si shte i joni, 8.4 e ishte prodhime fabrikave tonë.